ditur është që Kosova është duke përgatitur dhun ndaj serbëve në veri, dhe si kjo çështja e targave është e papranueshme për Serbinë, dhe Serbia nuk e ka negociuar më tutje. Din që më herët para dy muajsh presidenti Vučić ka paraqitur një ide që për Serbinë do të ishte e pranueshme që targat KS do të ishin të pranueshme për qeverinë Beograd, por gjithsesi jo targat të RKS. Dhe kjo duke që pakten në ato që fitet Serbi do të mund të shkakton të incidentet ndryshme. Sigurisht që vetë fakti që Escobar ka përmendur mundësin që të stijet për një afat vetë mujor zbatimi i marveshjes nga ana e Kosovës, tregon që duhet të ketë informacione për eskalimet mundshme. Kjo jo vetëm për faktin që serbët janë kundër, por ka dhe rrezike tjera për shkak të luftës në Ukrainë, përfshirjes njerëzve të ndryshëm, faktorëve të ndryshëm, përfshirje dhe Rusinë këto në mundësinë e eskalimit të situatës në veri. Dhe në Serbi në vazhdimësi, sidomos këto javëve të fundit, fitet se si do të jetë ka një nëntori dhe se çfarë do të ndodhë në këtë datë. Nëse nuk ka një marrëveshje, natyrisht që serbët mund të përsëritet, ose paktën kështu e shohun, mund të përsëritet ajo situata e kushtit, por edhe mund të jetë një rrezik për shkallëzimin e një situate të tillë, gjë që sigurisht edhe Bashkimi Evropian, por edhe vetë Escobar apo Washingtoni në vend në një situatë në të cilën duhet mendohet se si vihet deri te një zgjidhje pranueshme që kjo të ndodhë pa incidente të mundshme. Këtu natyrisht që Serbia ndodhet në presione të ndryshme dhe për faktin që nuk është rreshtuar plotësisht në anën e Bashkimit Evropian me sankcionet ndaj Rusisë. Nga ana tjetër ka kritika për numrin e madh të migrantëve nga Libja mesme dhe vendet e ndryshme të Afrikës që janë duke kaluar këto momente në për Serbi, por edhe për shkak të pismisë së madhe që sigurisht e bën në mënyrë më të rishtur Rusia vetë brenda Serbisë, por edhe me grupe të ndryshme që e mbështesin të themi këtë lloj pra